أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، جزاكم الله خيرا dhe lëvdati takon Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahut i bindemi dhe vetëm atë adhurojmë, ndërsa salavat dhe selamet për shëndetit më të plota mbi pejgamberin e zgjedhur Muhammed Mustafan alayhi salatu wa salam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndarshme dhe mbi gjithë muslimanët sa të ndjekin rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, kjo është ligjërata 10 me radhë në zinxhirin e ligjëratave mbi shpjegimin e emrave dhe cilësive të Allahu të bareke vë tjala. Përmendëm në ligjëratët e kaluara se i gjithë boshti dhe i gjithë themelje Kur'anit është njohja e emrave dhe cilësive të Allahu të bareke vë tjala. Neve paraprim këto ligjërata me disa prej regulave të cilat janë të domosdoshme që të hyjet në përmjet tëre në njohjën e emrave dhe cilësive të Allahu të bareke vë tjala. Nërsa sot me lejnë Allahu të bareke vë tjala, pando një parahyrje do të vazhdojmë me njëherë me emrin e Allahu Gjellë Gjellaluhu, që të shpjegojmë emrin më të madhë, më të përveçëm, më të njohur të cilin e ka Allahu Subhanehu wa Teala. Dhe është emri Allah. A do flasim sot se qëfar përmban emri Allah dhe qëfar argumenton, në shka aludon, në shka asocon e kështu me radhë me lejnë e Zotit të bareke vë teala. Të ndëruar dhe zërë të flasësh për emrin e Allahut është gojë një përgjithësi e madhe dhe një barë mbi supët e njerëzit, po se Allahu Xhelel Xhelalu neve na ka ngarkuar që ta mësojmë emrin e tij dhe të hulumtojmë rreth argumenteve të cilat flasin për këtë çështje. Sa i përket emrit të Allahut, Allah është material e gjithë feja flet për emrin Allah. Andaj neve nuk do të kemi mundësi me mbledh kreta gjithato materiale që të sjellim në këligjera. Mirë po, neve do të mundohemi me lejnë e Zotit Gjellë Gjellaluhu që të huazojmë nga fjalët e Kur'anit, nga fjalët e sunetit pejgamberit alayhi salatu selam dhe shpjegimeve të ulemave, që ta paraqesim një fotografi të përafërt për kokat tona çfarë do të thonë emri Allah. Ky emër i cili është më i përdoruri, më i njohuri, nuk e ka kurkush këtë emër. Andaj Allahu te bareke ve teala në surën Maryam e ka përmend: Hel ta'lemu lehu semije. A e dinti o Muhammed alayhi salatu wassalam që dikush ta ketë emrin Allah? Me gjithë se shumë gjëra janë adhuru në këtë dunja edhe adhurohen, pra ka zotat të pretenduar, mirë pa askush në dunja nuk e ka morë guximin me u thu, me u thirë apo me u qujtë Allah. Është vetëm Allahu subhanehu wa ta'ala. Andaj kjo emër është emri më i theksuar në Kur'an dhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në Kur'an të nderuar vëllezër, kjo emër është emri më i theksuar nga gjitha emrat. Pra për shembull, kemi në Kur'an Ar-Rabb, Zoti. E kemi Rahman, Rahim, Ghafur, Alim, Hakim, Selam. Këto janë emrat Allahut te bareke ve teala. Mirë po, këto ose përmendën me një numër të caktuar ose përmendën në kontekste të caktuara, ndërsa emri Allah përdoret në çdo kontekst. Pra nuk mundesh ti me çel në faqet të Kur'anit vetëm sa atje dikun del emri Allah. Nga se emri është më i përveçëm dhe më i njohur dhe më përmbledhësi i gjitha emrave të Zotit ton subhanehu ve teala. Në Kur'an dijetar kanë diskutuar sa është përmend emri Allah. Numri më i sakt në mes gjitha numrave në Kur'an është përmend emri Allah 1762 her. 1762 her është përmend emri Allah në të gjitha trajtat e veta. Për shembull, vjen Allah në këtë formë të fryer, vjen Billah, vjen Lillah, vjen Wallahi, e kështu me radhë. Me të gjitha kur i mbledh dalin 1762 herë se është përmendur. Kjo shifër të ndëruar vëzër është shumë e madhe. Kjo shifër është shumë e madhe, argumenton se emri Allah o shumë i theksuar në librin e Zotit subhanehu wa teala.
Të ndërua lezër, neve do të flasim për disa pika, e do të mundohemi që prej kësaj ligjerate, që për çdo ligjerat të flasim nga një emër. Nga se nëse zgjerohemi që në çdo emër të themi gjithçka që është thënë nëpër libra, atëherë kjo do të zgjatet tepër, do të humbet sabri dhe durimi për ta, për t'i dëgjue materialet. Andaj do të mundohemi për çdo ligjerat të përfshim emrin komplet, një emër. Si për shembull sot do të flasim për emrin Allah, emrin më të madh të Allahut te bareke ve teala. Meselja e parë të ndërua Lezër, që do të flasmi mbi këtë emër, është se shumica djetarve kanë thanë se emri më i madh i Allahut është emri Allah. Emri më... Andë shiko, njëriu kur fletë për Allahun, sillet gjithmonë, andë i thuhet për Allahun janë gjitha emrat. E nuk thuhet për shembull se Rahmani e ka emrin Allah. Nuk thuhet kështu. Po thuhet për shembull Allahu e ka cilësinë e rahmetit, e ilmit, e kështu me radhë. Pra nuk thuhet i dijshmi e ka emrin Allah. Pra Allahut nuk i përkatësohet emri Allah, nga se është më i përveçshmi. Me këtë njihet, me këtë thirrët, me këtë shquhet. Andaj thot Allahu te bareke ve teala në Kur'an, "Qul id'u Allaha aw id'u Rahmana." Thuaj o Muhammed alayhi salatu vesselam, lutna atë me o Allah ose o Rahman. Me cilin do që ta lutni, a i ka emrat më të mira. Andaj meselja e parë, pika e parë në këtë ligjeratë ndërruar vëzër është se emri Allah logaritet tek shumica e dietarëve, emri më i madh për të cilin ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e lut Allahun me emrin më të madh të tij, Allahu i përgjigjet. Tanë këtë hadith dietarët janë nda. Cili është emri më i madh i Allahut? Shumica dërmuese kanë thënë emri Allah. Disa prej tyre kanë thënë Hayyun Qayyum. Hayyun Qayyum. Nga sa ajeti Kursi thot Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum, dhe disa dietarë kanë thënë emri më i madh i Allahut është cili? Tërsia. Tërsia kur thua Allah të lutem me krejta emrat. Kjo është mendim i djetarë. Andaj, neve do të shkojmë me shumicën dërmuse të djetarë, të zë thonë se emri Allah, dhe me këta për këta argumentojnë shumë prej argumenteve të Kurani dhe hadithit pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. E parët në dërrua lezër është Allahu Gjelle Gjelaluhu ajetin më të manë Kurani e ka bo ajetin Kursi. Andaj pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem e veti njërin prej sahabeve të ti Ebu Mundhirin, Ka'bin, dhe i tha, ja Ebu Mundhir, cili është ajeti më i madh në Kur'an, më i madh? Tha, Ka'bi, qëfar tha? Tha, Allahu la ilaha illa hu al hayyul qayyum. Tha, e gëzofsh ilmin, për hajr ilmin. Kështu i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kanë thënë dietarë, kjo argumenton se emri më i madh i Allahut është Allahu la ilaha illa hu al hayyul qayyum. Gjithashtu ka ardhur disa hadithe se emri më i madh është emri Allah. Hadithi i njohur ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dëgjuar një njeri duke u lut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dëgjuar një njeri duke e bënë dua. Pasi e ka bëj dua, pejgamberi sa më ka thënë një fjalë. Hadithi thotë kështu: nga Abdullah ibn Buraide, nga baba i tij, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dëgjoi një njeri duke u lut kështu: Allahumma inni es'aluka anni ashhadu enneke enta Allah. Shko, sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë lutë Allahun me atë që e kanë mësuar nga Kurani dhe hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, formulimi i tyre të duave vërtet është shumë i mahnitshëm sa e kanë përjetuar ato afërsinë me Allahun te bareke ve teala. Shiko si është lutë kënjë njeri. Ka thënë, o Allah, unë të lutëm ty me atë se unë dëshmoj se ti e Allahu i cili nuk ka zot që meriton të adhurohet përveç teje. Shiko si e paraprin lutjen. Pra o zot, unë të lutëm ti me atë se unë dëshmoj se veç ti adhurohesh. Kjo është për e asaj se e paraprin lëvdatën para kërkesës. Pas e ka thënë El ehadu samet, ti e një i pa urtak. El samet, el ledhi lemjeli duelem julet, i cili s'ka lind dikën dhe nuk është i lindur dhe nuk ka dikën të ngjajshëm. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tha pejgamberi alaihi salatu wasalam, laqad sa'alta Allah bismi alladhi idha su'ila bihi a'ta.
Tha pejgamberi alayhi salatu selam, vërtet e ke lut Allahun me emrin më të madh, me të cilin kur kërkohet diçka prej ti, ai e jep. Wa idha du'iya bihi ajab, e kur të lutet ai me këtë emër, ai përgjigjet. Kanë thënë dietarët, në këtë dua, cili emër është veçue? Cili emër është veçue? Allahumma. O Allah. Do ta shpjegojnë çka do të thonë Allahumma. Allahumma do të thonë ja Allah. E kanë zëvendësuar mimin me ja për ta shiju më afër, për ta thirrë më afër. Andaj ka thënë Allahumma, pastaj ka thënë ent Allah. Ti je Allahu. Kjo është hadithi i parë i cili dëshmon se emri më i madh i Allahu te bareke ve teala është emri Allah. Gjithashtu ka ardhur hadith tjetër nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se pejgamberi alaihi salatu wasalam ka thënë hadith ismullahil a'zam fi suwarin min alquran thalath. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, emri Allahut më i madh është në tri sure. Fil Baqara wa fi Ali Imran wa Taha. Ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasalam, emri më i madh i Allahut është në tri sure. Në Baqara, Ali Imran, edhe në sure, surja 20 me radhë, surja e Taha. Djetarë kërë kanë morë hadithin, shikodhe zë shka do më thanë, a i cili kërkon e ilmin. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, emri më i madh i Allahut është në tri sure, kjo çka argumenton? Se e ka obligu umetin që të hulumtoje. Si dush me hulumtu e gjenë? Si dush me hulumtu e gjenë? Kur e kanë studiu djetarët, krejt surën Bakara, surën Ali Imran, surën Taha, cilat i kanë gjetë emrat më të mdoja? Emrin Allah. Emrin Allah. Andë djetarë kanë dhanë se në surën El Bakara dhe në surën Ali Imran dhe në surën Taha është theksuar emri Allah. Sa i përket surës El Bakara është i përmendur shumë emri Allahu te bareke ve teala. Thotë Allahu xhelle xhelaluhu, wa ilahukum ilahun wahidun, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Dhe Zoti ilahi Allahu juaj është një ilah, një Allah i cili meriton adhurimin. Gjithashtu ka në surën Ali Imran ku thotë Allahu te bareke ve teala, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu është ai i cili s'ka ilah të vërtet posa ti. Që do ta shohim se fjala Allah është njërë nga fjala ilah. Gjithashtu ka ardhur në surën Taha se Allahu te bareke ve teala e ka përmend emrin Allah. Allahu la ilaha illa huwa. Allahu është ai i cili nuk ka zot përveç tij. Këto janë prej argumentet sa ti kanë përmend dietarët në çështjen e emrit më të madh të Allahut te bareke ve teala. Pra shumica e dietarëve të nderuar lezër thonë se emri më i madh i Allahut është emri Allah, më i njohuri e kështu më radh. Pastaj kam përmend dietarët mbi çështjen e emrit të Allahut te bareke ve teala një grumbull të meseleve. Prej saj meselja e radhës, pika e dytë është, a është emri Allahut me raj, me prejardje gjusore e cila ka kuptim, apo është emër, pra vetëm emër i përveçëm i cili është vendos pa kuptim, apo nga se ka emra në gjuhën arabe me raj, etimologi që ka i themi neve në gjuhën bashkohore, apo është pa etimologi, pa raj, nuk thejet kërkon. Djetarë kanë diskutu në këtë mesele. Mendimi pari djetarëve është se këj emër është pra paraj, është emër i Allahut i përveçëm, nuk thehet dikun burim, po është më i njohuri, andaj s'ka nevoj për raj. Dërsa Ibn Qayyim el-Juzeyji e thot, sa i përket djetarëve të thelluar në studimin e emrit të Allahut të bareke ve teala, ata besojnë se emri Allah ka raj dhe ka ma'na. Që dhe më dhe vëzër, a ka prejardhe, a s'ka prejardhe? Pro emri Allah, a kthejet në sifat, a nuk kthejet në sifat? Kjo është meselja. Pro, kur themi nevi Allahu, a kemi thonë cilësi, apo s'kemi thonë cilësi? Një grupe djetarëve thonë, jo, kjo nuk është cilësi. Kjo është emër me të cilën aj, i ka të bu gjitha cilësi. Nërsa disa djetarë tjerë, dhe këta e përkra Shejhul Islam Ibn Tejmije, e përkra Ibn Qayyim el-Jauzije, dhe e përkra njëriju i më i njohur në emrat e arabve, dhe e është si Sibawayh,
i cili është quajt baba i gjuhës arabe. Baba i gjuhës arabe. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, të gjitha ata të cilët kanë ikur se emri Allahut nuk ka raj, kanë mendu se atëherë ajo është e krijuar. Në kanë thonë, pse nuk ka raj? Se i besi kura ja ka mërë dikujna. Por thot, ne të cilët themi se ka raj, nuk themi kështu. Ne themi, thot Ibn Qayyim el-Jauziye, emri Allahut ka raj, ka ku kthehet, ka mana. Kjo nuk nën kupton se e ka morë për dikuj tjetër, për e ka pas këtë kuptim pa fillim. Pra emri Allah ka kuptim dhe ka raj dhe është sifat dhe kjo është pa fillim. Pastaj kanë diskutu nga ka ardhë emri Allah. Këtu ka vëzër një grumë të madhë të fjalëve të arabve, pra se si e kuptojnë ata emrin Allah, neve do t'i huazojmë apo do t'i përmenim më të njohurat prej tëre. Thot Ibn Uthiri, rahimahullah, njëri për djetarëve të mdhejtë muslimanëve, cili është mirë me rajte fjalëve të Kur'an dhe hadithit pejgamberit sallallahu aleyhi sallem, dhe kjo është më e njohura prej ardhjeve të kësaj fjale, pra nga vjen fjala Allah, nga është formue, e kështu më radhë, thot, huë me khudhu min ilah, vë të qdiru ha fa'lanije, të kul ilahu bejnë el ilahije vë l'ulhanije, thot, është i martë emri Allah nga ilah, nga ilah, wa asluhu min elihe je lehu, thot, dhe baza e këti emrit është elihe je lehu idha te hajjera. Kanë thonë baza e emrit ilah është nga te hajjera. Që dhe më thonë te hajjera? Nga hutia. Arabët, shumë rëndësi lezër me e kuptue prej ardhin e emrit, nga se na këtë emër e kemi më të madhin. Ska emër më të madhë se ky. Ky në vetë vetë është emri më i madhë. Argumenton për qenjen më të lartë. Andaj është mirë njeriu me njofë nga vjen nga ky emër. Kanë thonë disa të predjetarve, vjen ky emër nga elihe. E arabët elihe, kujt i thonë? Kujt i thonë arabët? I thonë kur njeriu hutohët, të e shiku diçka, të e vëzhgu diçka. Kanë thonë atërë si bje kur të përdorët për Allahun, kanë thonë nga se në madhërinë e Allahut dhe lartësinë e ti dhe cilësit e ti, njerëzit hutohen dhe ndalen. Dhe përshemë neve kur themi Allahu ka dije pa fund. Shiko kje u huton njeri unë, krejt i di, nuk i mungon kur gjo. Ka kudret pa fund, kje u huton njeri unë. E din para se me ndodh, duke ndodh dhe pasit ndodh, kjo e huton njeri unë. Po shemë kur neve themi huwal awwal wal akhir, Allah është i pari pa fillim, këtu ndalet njeriu dhe hutohet. Qish ka mundësi pa fillim? Andaj është themi huwallah. Ai është Allahu, nga se njeriu ne huton, s'ka gjevap. S'mundë se nga se ti dorëzohesh për para madhris Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu kanë thënë dietarët se prej emrave të Allahut është edhe ilah, i bije në kuptimin e dashuris. Kur dikush duhet në kulmin e çka ka mundësi mu dasht. Arab kur e kanë dasht dikan në maksimum çka mundet me dasht njeriu, i kanë thanë e lehuhu, ilah e kanë. Apo, si kur sot e përdori njerëzit, apo, kur dojnë mu shprej, për shembull, e du, e dashuroj, e edhe ma shumë, e adhuroj. Apo këtë del në kufër, pastaj kur i përkacohet diku tjetër përveç Allahut te bareke ve teala. Mirë po njerëzit, pse i rrisin shprehjet për me kallëzu që e du shumë? Tani, njëra prej bazave të emrit Allah është i dashuri, ai i cili duhet maksimum sa ka mundësi mu dasht. Andaj emri Allah në përmbajtjen e ti përmban edhe qfar ai i cili duhet. Andaj shiko njerëzit lëzër, a ka dikush në ekzistencë që duhet ma shumë sa Allahut te bareke ve teala? Andaj Allahu Gjellë Gjellalu kër i përmendin surën El Bakara, njerëz dhe cëtë adhurojnë di kanë tjetër përveç Allahut, dhe i përmendin besimtar që e dojnë Allahun, që ka tha? Walledhina amanu e sheddu hubbe lillah. Ata krej që ka i dojnë të tjerët, i dojnë, ama ata që ka e dojnë Allahun, kur kush mërët me dash dikan, si kur që e dojnë besimtar të Allahun. Andaj kër i kam pa vëzër, kër ka shku Omar Khattabin, Palestin, kër e ka shliru, Allah shirov nga dorë armikut. Kër e ka qiruat vend dhe i kanë pa krishterët dhe jahudit plot,
i kanë pa sahabët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çfarë kanë thonë për sahabët? Kanë thonë këta njerëzi e doj kanë Allahun ma shumë se sa havarijun të isës që e dojshin Allahun. Se kanë pa dhe zërat e sfar dashurije, kanë pas për hirtë Allahut subhanehu wa teala. Kjo dhe zërë janë ditësa prej domethanjeve që ka silën, pas taj kanare dhe shumë prej domethanjeve tjera, se është ai cilit të ka i cili strahohën njerëzit, ekshtu me radhë, kërkojnë ndihmën prej atina, dhe këtë janë kitë domethanësat i kanë përdorë arabën në bishprejhen ila, ndërsa shumica dërmuse e gjuhtarve dhe ulemave të muslimanve, thojnë fjala ila, dhe kjo është më e sakta, vjen nga fjala ibadë. E kjo është ajo me të cilën e lisonet e ka prej këtë mesele. Pra lisonetit në ruë vezër nuk i mohon këto fjalë të tjera, që është ai me të cilën hutohen njerëzit, hutohen madhështinë e tij, e dojnë ata skajshmërisht, sa ka mundësi mu dasht, deri në fundin, tamamin e diçkaje, mirë po, baza e domethënjes Allah rrjedh nga fjala ilah, uluhe, që i bie ma'bud, i adhuruar. Pra kur themi neve Allah, nga është marë kjo fjalë? Nga ilah. Ilah, çka do me thonë? Ai i cili adhurohet. Ai i cili adhurohet. Andaj ka ardhë në Kur'an, në surën Al-A'raf, ajeti 127, kur i kanë folë ato sihirbast edhe ministrat Fir'aunit, kur ka ardhë Musa me thirë Fir'aunin për të Allahu, që i kanë thonë ato Fir'aunit? I kanë thonë, wa jedharake wa alihetek. Ha? Shiko, Musaj kër i ka thonë Fir'aunit, që i ka thonë? Ka thonë këthaju te Allahu. Që i kanë thonë ministrat? Ose ju ka thonë njerëzit vetë, që po lipë ki? E ata prej fjallëve që i kanë thonë, Allahu Gjellë ka registru në Kur'an, ata i kanë thonë, ky po thotë mës me të adhuru tyje. Që shka arë shpreja? Me të lanë, me lanë adhurimin tanë. E ka përdojë shprejen, e lihetë. 127, surja, El Araf. E shikon atje, e shef se si ka arë shpreja ilah në kuptimin e adhurimit. Dhe kjo është shpreja më e përdorur tek arabët për çështjen e ilahit. Pastaj kanë thënë dietarët, është formuar nga fjala ilah, emri Allah. Çfarë do të thonë Allah tani? Allah vëllazër është kur arabët e vendosin elifin edhe lamin te një fjalë, çysh është e pashquar e bojnë të shquar. Andaj kanë thonë djetarë që do të përmeni prej dobive, atë shumë janë tut arabët, edhe kure kanë adhuru dikan, shumë e kanë pas Latin, Uzajen, këto këti kanë morë për emrave të Allahot. Uza do me thonë Aziz, Menat do me thonë Menan, apo, piku i kanë morë këto emra prej Allahot. Për emrave të Allahot dhe ja kanë nuhe, kinë se edhe zotat tonë kanë diçka për iksaj. Mirë, po janë tut mi alan Allah. Pse? Kanë thonë se për në zinë diçka. Andaj, du të përmeni, se fjallë Allahu të barë kjo e të rënsurë mërdjem, aja ditë di kanë që ka emrin e Allahut, kanë thonë djetarët, të shquar kështu, Allah, kërkush nuk e ka, të shquar me el, Allah, as kush nuk e ka, nërsa ilah, njerëzit javnojnë, ta dhurumëve të vetë. Andaj kanë përmeni djetarët, se ilah është raja e emrit Allah, është vendos elifi dhe lami për të bo të shquar dhe është më i shquari. Ska më të njofshim se Allahu të bare kjo të ala. Nuk ka dikush që njihët më shumë se Allahu subhanehu wa të ala. Pas të e kam përmen djetarët disa prej dobive, neve do të shkoqisim disa prej tëre. Prej tëre, kanë dhënë djetarët, është se arabët me gjitha dhurimin që ja kanë bo gurve, idhujve, putave, asë një putë se ka pos këtë emër. Thëtë Allahu të barek i vëtarë në surën Luqman, ajetë 25, Vële inse eltahum men khalaka semawati wal arda, le jekulun në Allah. Nëse ty i pyjtë ata, të cilët bojnë shirkë Allahut, kush i ka kryuar qijet dhe tokën, do të thonë, Allahu. Është i njohër. Allahu gjela është i njohër me njohurin të pashmangshme. Andaj thotë Shejhul Islam Ibn Tejmije, rahimehullah, besimi në Allah është i pashmangshëm. Me dash me nxerë pi vetës në nxerë. Kjo është prej asojës Allahu Gjela. Nena raporti mes neve dhe Allahut është raport kriimi dhe kriusi. Sëndel tipi kriusit. Ski mundësi me dalë. Andaj shikoha të isa cilën
Apo, andaj për shembull, njëri prej ateistëve ka shkruar një libër, Sariqatun min Allah. Ateist ka shkruar vjedhje prej Allahut. Ka thonë, na pa çare kena me vedh do rregulla prej Allahut që mu bë ateista, se s'na beson kërkush. Pra, rregullat ku besohet për një me janë vetë Allahu. Do të më mor pak pi aty e pastaj mu bë ateist, se s't beson kërkush, se do të shkë rregulla. E rregullat ka merrën nga krijuesi. Pra, vetëm me thonë që jam ateist. Pra, nuk ki mundësime me dal nga krijimi Allahu te bareke ve teala. Andaj kanë thënë dietarët se prej mësimeve dhe madhështisë së këtij emri është se arabët nuk ja kanë vendosur këtë emër askujt për të adhuruar vetvet emrin Allah. Gjithashtu kanë thënë dietarët se ky emër prej veçorive të tij është se ky emër është bazë në emrat Allahu te bareke ve teala. Dhe të tjerat janë që i përkacohen këti emri. Por që i më themi, për emrave të Allahut është Rahman, Rahim, Ghafur, Alim, Selam, Uddus, Subuh, Haji. Këtë emrat të Allahut e bare kjo e tala. Mirë, po kërkun nuk themi për shemull, Allahu ha, është emri Alimit. Pro nuk merën emrat e Allahut e bare kjo e tala, e që ti përkacohen atyre emri Allah. Po krejt emrat që egzistojnë, i përkacon Allahu te bareke ve teala. Andaj ka thënë dietarët, çdo emër në Kur'an i përkacohet Allahut dhe jo e kundërta, por është emri më i përvetshëm i Allahut te bareke ve teala. Gjithashtu kanë përmend dietarët se Allahu subhanahu ve teala e ka veçuar emrin Allah gjithmonë kur e përmend fejen e vet. Për shembull, kur nuk kin Kur'an Dinur Rahman, Dinul Alim, feja e Rahmanit, feja e Alimit, feja e Gafurit, emrat Allahu Gjellu Ala. Gjithmonë kur vjen feja, kur vjen ligji, kur vjen madhështia, Kur'ani, si e përmend Allahu Gjellu Ala, Dinullah, Mukhlisin e Lehuddin. Gjithmonë e përmend dinin dhe e përmend dhe e njëjt emrin Allahu te bareke ve teala. Pra vëzër, emri më i përveçëm në Kur'an, cili është emri Allah. Nuk ka emër më të njohur, më të madh në librin e Zotit subhanahu wa taala dhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se sa emri i Allahut te bareke wa taala. Fadi ibn Qayyim al-Jawziyya duke fol për emrin e Allahut te bareke wa taala, thot fasmullahi dalun ala jami'il asma'il husna was-sifatil 'ulya. Thot emri Allah argumenton për të gjitha emrat e mirë dhe të gjitha cilësit e larta bi delalatit thelat, me të gjitha argumentimet që ka egzistojnë. Pro emri Allah, një prej argumenteve të këti emri për mbaqës e ti cili është se këj emër qënë të këtë emrat tjerë. E emrat tjerë nuk qënë të gjithmon, nuk është raporti. Pro njëri ju gjithmon emrin Allah e ka më të lidh me vetën. Robria me emrin ndaj Allahut është shumë më e madhe se me emrin, por shembull al-Qawi, ar-Rahman, al-Alim, al-Razzaq, kështu me radhë. Ai thotë Ibn Qayyim al-Jawziyya, fa innahu dalun ala ilahiyatihi al-mutadammina li thubut sifat al-ilahiyya ma nafi adladhaha an. Thotë ky emër argumenton për atë se ai është Zot që meriton të adhurohet. Por mbar në këtë emër gjitha cilësitë që e bojnë ata Zot. Dhe dhëtë dikush, pse Allahu është Allahu që meriton me adhuru? Qa i themi? Emri Allah i ka të gjitha cilësit që e bojnë ata të veçant. Së mund është kujtë dush t'i mi dhanë sifate, se ne banë Allah. Hasha wa kella. I madhe i pasër është Allahu të barek e vëtjala. Andër dhe zërë, Allahu Gjellola kur fletë për shemë në Kur'an, e argumenton se unë jam që meritoj me adhuruë? Po. Gjithmonë Allahu Gjellë kërë e bje që ajë meriton më adhuruë, që shë e bje? Vërshem, ka arë në surën e lëbëkara, ajeti ku Allahu Gjellë kërkon më adhuruë, thotë, ja e juhën nësë, u e budu rabbekum, o ju njërës, adhurone zotin e juve, Allahu Gjellë Gjellaluhu, pse më adhuruë? Gjellë zotin kush, e pse duhet më adhuruë në ata? E ledhi khalakakum, sa ju ka kriju juve? Ju si nikon hiqë? Pra krijimi Allahut, çka i jep më një herë krijesës, së ndash për mua. Unë masit kam kriju, unë i kam krijt sifatët dhe atributët dhe cilësit
që unë meritoj më adhuru. Pra, thot Ibn Qayyim el-Jauziye, emri Allahut përmban në vetvete të gjitha cilësit të cilat e bajnë ata me qenë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasaj thot, wa sifatul ilahije hiya sifatul kemali el munezzeheti anit të shbihi wal mithali wa anil ujubi wal nëkais. Thot, e cilat janë cilësit të cilat e bajnë di kanë zot, e që është Allahu të barëke wa ta'ala. Thot, ato janë cilësit më të përsosura. Pra, nëse do të dikush, çka e ban Allahun konkretisht Allah, Zoti i adhuruar, thotë Ibn Qayyim el-Jauziye, se ai ka cilësitë e plota. Shembull neve, marrë çdo krijesë, dhe shembulli i Allahut është shembulli më i lartë. Marrë ndash melekun, ndash xhinin, ndash njeriu, çdo cilësi marrja, do ta gjejsh në kësallëkin që nuk i dahet. Nuk i dahet në kësallëkin. Ana për shemb njeriu shikon, po shikon veç drejt, anash nuk shef. Pas nuk shef. Njeriu dëgjon, po dëgjon të kufizum, atje mas jashtë xhamisë se diçka atu, çka atu ndodh. Apo njeriu ka fuqi, po e ka të kufizume. Shem kur zbrazët pi bukës në livrit, i dridhët trupi. Kjo në kësallok i madh. Njeriu ka nevojë, madje Ibn Qayyim el-Jauziye kur e fol për fukarallëkën e njeriu në vende tjera, libra tjera, thotë është interesant se njeriu edhe kur ka pasuni e fukara. Argument nevoja që e ka për atë pasuri e bën fukara. Në që unë janë i ka miliardat. Po nevoja që i ka për ato miliardat e bën fukara atë. Po që nga i stje pa to. Nuk është i pavarur. Po është i vartë për to. Po njëri ju së ndelbi varfërijes. E Allahu është kitë kundër të në kësajna. Allahu shë, por që i më shekhe lusamë të imije. Kur ka folë për Allahu në të bare kjo të ala. E kanë pyë shekhe lusamë të imije. Ka thënë ma si Allahu shë qatë shumë. A e shë edhe vetëm? Tho që i khlusëve të mije, a i shë gjithë shka dhe e shë dhe vetë vetën. Dhe askush nuk e shëf Allahun të bare kjo e tala të tërin, pos a i vetë vetën. Dhe kjo është, kjo shikim absolut s'ka për të iksajna. Pra Allah e shëf vetën, apo është i njohur me vetë vetën, dhe i një krejt tjerë dhe i shë krejt tjerë dhe i dëgjon këtë krejt. A ka më nalë që kjo? S'ka. A dhe thot i Ibn Qayyim el-Jauziye, a sa i përket cilësive që e bonat Allah, ilah, ilahije, uluhije, që janë përmendurë në fjallet e djetarëve, thot, ato janë cilësit më të plota, të pastërta dhe të distancuara nga ngjasimi. Kërkush si ngjason ati? Kërkush si ngjason ati? Është i vetëm. Andaj për që më ka ardhë, ilahukum ilahun wahid. Ilahukum ilahun wahid. Zoti jua është një zotë. Ska të njajshë më, ska artak, subhanahu wa ta'ala. Është i pasër nga të metat, është i pasër nga në kësën lëkët. Kur gjo nuk i mungon Allahu të barëke wa ta'ala? Kur gjo nuk i mungon Allahu të barëke wa ta'ala? A da përshimull njërzit, kër është pijë që i khul islam, rahimehullah, qka do të banë Allahu gjellë gjellë uhu, kur njërzit do t'hi në gjenet, apo kjo disa pripytjeve që i shqetsoj njërzit, qa ka me bo Allahu? Kur ti jenë gjenet. Edhe pse njeri ju kështu supozon se ka me jenë gjenet, pyetja do të ishte ma e menqër mu bo inshallah jenë gjenet, pasaj me lanë Zotin aje diqka ban me punë të tina. Qfar dhe shekhe lusamë të imie, qka ban Allah pasi ti njerëzin gjenet, pra ku të përfundojnë që është? Apo, qa ka bo para se me i kriju njerëzit? Min po njerëzit nga i bojnë të pyetje vlezër, nga se i përfitirojnë gjërat me atë qka i njofin. Allahu nuk funksionon si na. Allahu nuk funksionon si na. Ne jena dop. Katë të silë është kena vërfëri. Katë të silë është kena nuk sënë lëk. E Allahu gjelë gjelalu është i pavarur nga gjithë shka. Pas e thot, Wali hadha ju lifu Allahu Teala sa iral esmail husna ila hadha l'ismil adhim. Thot për këtë arsye, Allahu Subhanahu wa Teala të gjitha emrat e ti ja përkacon këti emri. A dhe ka thënë Allahu të bareke wa ta në surën el A'raf, Walillahi l'esmail husna. Të Allahut janë gjitha emrat më të bukur. Pra, kujtja ka përkacu Allahu emrat më të bukur? Emrit Allah. Nga se emri Allah përfshin krejt cilësit e tina. Pra, emri Allah i përfshin 99 emrat se e të përmen hadith. Emri Allah i përfshin edhe ato cilësit dhe ato emrat që si dinë ropërit. Krejt i përfshin. Pra, emri mëj madhi Allahu subhanahu wa ta'ala, cili është emri Allah. Pas e thot, fa ulime enne smehu Allah mustelzimu li gjemi i me anil esma il husna dalun alejha bil i gjme
لي والأسماء الحسنى تفصيل وتبيين لصفات الإلهية التي اشتق منها اسم الله. شكو لازر تاش فيالت الديتار دي نوكي دي ساكيمي ما باس منسي ما مي برمين تجيثا ساكن فول ديتار پر ايمن الله سبحانه وتعالى نيري يوبت ودمونال ايمن الله سكا منسي ميدال نشاش ودانا كيت شاكنا مذان كم ميت شوم مانغت mbi atë se sa është i madh emri Allahu te bareke ve teala. Andaj për shembull dietar kur kanë fol për juridikun, shembull se njeriu thot për shembull Ar-Rahmanu Akbar, edhe do me i namaz për shembull thot Ar-Rahmanu Akbar, a hin namaz? Jo, derisa thoje Allahu Akbar. Dietar atë shumë kanë studiu këtë mesele, kanë thënë se thot dikush kështu la ilaha illa al-ghafur, a hin islam? Në edhim se shahadeti është me in islam. Nëse thot dikush për shembull la ilaha, nuk thot illa Allah, po thot illa al-ghafur, kanë thonë djetar nuk hin islam. Pse? Ka thonë se shart për me hin islam është me ja pranu emrin Allah. Argument? Po ka plot që e pranojnë se a janë krijues. Dhe shka dikush që se pranojnë si krijues. Krejt e pranojnë si rab. O Zot, edhe aja të isti ma i madh. Në fund vjen një dit në zorb. O Zot, qoftë hajgare, qoftë total, që ishë bojnë plot prej të nditve, prej gazetarëve dhe medjave. Qoftë hajgare, qoftë në serios. Mirë po, pranimi i emrit Allah është me automatizëm ule në rafshin e robrijës. Pra të pranoj si Zot që meriton të adhurosh. Jo vesh a i Zot i cili unë ha prej teje dhe furnizohem. Shikot dhe zër, nuk hinë namaz me tjetër emën, pos Allahu Akbar. Nuk mund është me hinë fe të thanë La ilaha illa Rahman. Po dush me thonë, la ilaha illa Allah. Pastaj, prej veqorive të këti emri, djetarët kam përmen, thot i bën kajim, El Gjozije, emri Allah, përfshin në vetë veti, të gjitha do me thanjët, dhe kuptimet e të gjitha emrave të Allahu të bare kjo të ara, në përgjithsi. Ndërsa emrat një nga një, janë detal, për detal, argumentuas se Allahu e meriton emrin Allah. Qa du thonë? Të dhe përnkaj me gjëzije, emri Allah në vetë veti, këtë emrat i përfshin. Pra ti kur ke thonë, o Allah, ke thonë, o i fort, o Allah, o i mëshirëshëm, o Allah, o furnizus, o Allah, o i dishëm, o Allah, pra gjdo emrë që ka e ka Allahu, hitë emri Allah. Ndërsa ku të përmenën emrat një ka një, gjdo njona në vetë veti argumenton se që këta nuk mundet me meritu pos Allahu. Kur të mledhen bash, ata e bojnë të i Zoti i emrit të cilin ai e zotnon, dhe ajo është dhul uluhije. Dhul uluhije, pra i cili meriton që të jetë i adhuruat. Andaj thot Ibn Qayyim El Gjauzije, wasmullah, ismu Allah, emri Allahut, dalun ala kaunihi me'luhen ma'buden, emri Allahut argumenton se ai është i adhuruar dhe ati i nështrojë njërzit. I adhuruar dhe ati i nështrojë njërzit. Te elehuhul khala iku, kryesat e adhurojnë atë me habbeten vë të adhimen, nga dëshuria dhe madhështia. Shiko përshemu pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, kër e ka përmen emrin Allahu Gjellë Gjellalu, qëfar e ka than? Ha? Kër e ka përmen emrin Allahu të barek e vëtale, ka than, dhul gjelali wal ikram. Njëna për e emrët Allahu Gjelluala është Dhul Gjelali Wal Ikram. Gjelal, qëka dhe më than? Gjelal dhe më than, diku që cilë është shumë i bukur, po nga anë atjetër është edhe që ja ki drojën shumë. Kanë thonë djetarë, pse emri Allahu të shumë i bukur, tyra ti është shumë i bukur, po nga anë atjetër është Gjelil, pra është ai cili të ti hedhë frikë dhe droje, nga se kanë thonë, si kur tjetë veç i bukur, ha, e në nëshmon. Kur është edhe i bukur, edhe i madh, i tutësh. Apo? Por shemë, ka thonë djetartë, ka mundësi dikush më kanë, ha, i respektushëm, ama jo i bukur, që është janë, por shemë, zullum qartë, kriminel, pushtetartë, ato ju tutë njërzit, ama nuk i dojnë ato. Shemë, zullum qarve, njërzit ju tutë, ama nuk i dojnë ato. Nga anë tjetër, por shemë, femra, gruaja, është e bukur, po s'ja ka dronë kërkush. Nuk ja ka dronë kërkush. Allahu i plotëson krejt ta për së smërit. Oshtë i bukur, ama nuk mund është me shiku ata. Së është i madhë.
Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka përmendur në Allahu te bareke ve teala e ka përmend madhështinë. Andaj thot Amr ibn al-As, shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur doja me shiku shumë fytyrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po thot sum linte respekti. Andaj thot nëse më pyetni mua çish do këtë fytyra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se di. Nëse më lepni detaj, pse nga se e ka bashku pe jam sam në aspekt krijesës, edhe bukurin, po edhe respektin. Andaj, thot Ibn Qayyim al-Jauziye, krijesat e adhurojnë atë, i nënshtrojnë ati me dashuri, me madhrim, khuduan, me nënshtrim të plot, wa faz'an ilayhi fil hawa'ij wan nawa'ib, dhe ikin te aj kur kanë zorre, edhe nevoja. Ku shkon njeriu vetë kur ka nevojë? Ku t'ja qënë durë? Allahu Gjellë Gjellalu. Kur por flasin për asin nevojët e cilat njerëzit thojnë nuk kena mund adorë këto. Ku t'ja njeri u durë? Ta Allahu të barë kjo vëtëala. Andë dhe zërët të dhëmën kajim El Gjauzije wa dhalike mustelzimu li kemali rububijetihi wa rahmetihi. Ky emër përfshinë vëtë veti se ajo është zot i plot në zotësin e ti, në rahmetin e ti, në pushtetin e ti, në të qenurit meritor për të falenderuar dhe në të gjithë cilësitë e përsosmërisë të tij. Pra, emri Allah kur detajlizohet i përfshin këta emrat dhe e shefti në detale se ai e meritoi ka falënderimin, madhështinë, pushtetin, zotësinë, këta madhështitë të cilat i takojnë Allahut te bareke ve teala. Pastaj dietar të ndëruar vëzër kanë fol shumë për këtë Për këtë emër neve do t'i veqojnë edhe disa prej fjalëve të djetarëve. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye në librin e tij Sawa'iqul Mursala, thot Allahu ismun li rabbil alamin. Thot emri Allah është emër i rabbul alamin, i zotit të shiko alamin dhe zeshë dhe më thonë Ibn Abbas i kërë shpit qka është alamin, ka thonë kullu masiu Allah, ketë përveç Allahot janë alamin. Tani Allahu Gjellë se ka fillu El Fatihan, Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Falëndërimët plota i takojnë Allahut, i cili o Zot i kujna, i krejtve. Shka pa përjashtim është Zot i Alem, është gjithë shka përveç Allahut e bareke vë të ala. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, Allahu është emër i Zotit të botrave, krijuesit të qiejve dhe të tokës, i cili jep jetë dhe merr jetë. Ajo është Zot i diçka, i gjithçkaje, Zot i pushtues mbi gjithçka. Nuk kanë polemik njerëzit se emri më i madh i Zotit është emri Allah. Nuk kanë polemik njerëzit se emri më i njohur është emri Allah. A polemizon dikush këtu, vëllazër? S'ka mundsi. Nuk polemizon askush në emrin e Allahut te bareke ve teala. Wa huwa adhharu indahum wa a'rafu wa ashharu min kulli ismin wudi'a li kulli musamma. Thot Ibn Qayyim al-Jauziye, emri Allah është më i dukshëm tek njerëzit dhe më i njohur dhe më me famë se çdo emër që dikush ja ka vënë dikujna. Emri Allah është më i njohshëm, më me famë se sa çdo emër që ekziston dikon. Këtë dunjën dhe zërë njifët e emri Allah te bareke ve teala. Pasaj daloj njerë që të ta përmenë me fjallën Ibn Qayyim el-Jauziye se emri Allah ndanë mes kriminelve dhe bamirzve, mes muslimanve dhe ju muslimanve. Së është emri madhë. Por këtë emër Allah u gjellëve ka kriju këtë qilën dhe tokën. Veç me miratu njerëzi se Allah u është Allah, është Zoti cili meriton të adhuro. Thot Ibn Qayyim el-Jauziye, emri Allah el-Ilah hua el-Jami'u li Jami'i sifatil kemal wa nu'util jelal. Thot emri Allah Ilah, i adhuruar, është emri cili përfshin vetë veti të gjitha cilësit e mdojët Allahu të barek e vëtjala. Në këtë emër, hinë gjdo emër tjetër i Allahu të barek e vëtjala. Në këtë emër, hinë gjdo emër tjetër i Allahu të barek e vëtjala. Andoj thot, ka është fjala më e sakt e djetarve se emri Allah buron nga Ilah. Ilah, a i cili meriton të adhurohet, e nuk bëhet dikush meritor për të adhuru posë se i ka këtë cilësi të Allahot. Andë Shejhu l-Islam Utejmije e ka thamë, gjdo i adhuruar nëse do me dita o hak a batil, sistem, ligj, vër, put, këtë të sende,
Qish me dit a janë haka janë batil? Këshire vazhdushmëria. A merë për hershmëria po jo? Shikove zë njërzimi sa ka papi sistemeve. Ku janë ato sot? Se eksistojnë. Ndërsa Ligji Muhammedi sëllem është mëj madhi. Anipse nuk zbatohet. Njërzi krejt e din se Ligji Muhammedi sëllem është mëj njëri mesin njërzimit. Nuk ka ligj si Ligji Allahu Gjellali njërën dër njërz. Andaj, thot, më sakta është se emri Allahu te bareke ve teala buron nga ilah, i cili është emër që e ban Allahun meritor të adhurohet. Pas të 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 bën kajim el gjozije. Të emmel irtibat al khalqi wal emri bi hadhihi al esma i thalatha. Të të bën kajim el gjozije. Medito në lidhshmërin në mes krijimit dhe ligjit me këto tri emra. Cilat janë të emra? Neve tani jemi të emri Allah. Pasaj duhet me dalë të emri Rab. Nëse qështu ka orën Fatiha, Elhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmani Arrahim Malik Jaumiddin. Thot i bën kajim e gjozije, mediton në lidhjen mes krijimit dhe ligjit Allahu te bareke ve teala që e kanë me këto tri emra. Cilat janë këto tri emra? Allah Ar-Rab Ar-Rahman. Krejt univerzi vlezër është lidhë me këto tri emra. Krejt univerzi, çdo sen, ndash qoftë ajo krijes apo krijim apo ligj apo rrug, është e lidhë me këto tri emra. Andaj surja Fatiha ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më është zbrit një sure, nuk i është zbrit kërkujt i pejgamberve. Cila është ajo? Surja Al-Fatiha. Ka thonë djetarët, këtë Kur'ani në surën Fatiha. Krejt Kur'ani është surën Fatiha. Dhe Ibn Qayyim al-Juzeyy ka shkruajtur një libër quhet Madarijus Salikin fi manazili as-sa'irin, rrugët e njerëzve që shkojnë ka Allahu, e ka vërtetuar në tri vëllime të mëdhoja se këtë Kur'ani në surën Fatiha, emër për emër, Elhamdu Lillahi Rabbil Alamin, dhe në çdo emër ka nxjerr se ku është kjo në Kur'an pjesa të tjera. Ku është? Andaj vëzë, pse na ka bë Allahu Gjellera me përsërit në Elhamdulillahi në 17 herëndit? Nëse këtë Kur'an e që ti, andaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, s'ka namaz pa Fatiha. Nuk ka namaz pa Fatiha. Në Fatiha, cilat janë emrat më të përsëritur? Allah, Rab, Rahman. Thati më në kajim e gjozije. Shiko se si krijesa dhe urdri dhe sevapi dhe azapi janë mbledhur në këto tri emra. Allah, Rab, Rahman. Tha shiko se këto tri emra si e kanë mbledhur krijimin, pasaj e kanë nda. Shiko dhe zë. Këto tri emra e kanë mbledh një arë krijesën, pasaj e kanë nda. Thot i bënkaj me gjozije, fesmu rabbi lehu l'gjem'u l'gjemi'u l'gjemi'i el makhlukat. Thot, cili e mori bashkon këtë krijesat? Rab, Zot. Du ta përmenjë me legjeratën arzme, qka dhe më thonë Rab? Dhe qka qfar përmban prej fjallëve emri Rab? Kur thënë anë, ja Rab, dhe ka në Kur'an, Rabbena, Rabbi, ekshumera. Kjo është ai cili kujdeset për tyje, trun tyje. Thot, shiko emrin Rab, i cili është përbashkusi i të gjitha krijesave. Krejt krijesat, vëllezër, prej të më i madhe deri te më i vogël janë të lidhur për emrin Rab. Mos më paskon emri ti Rab, hiç do të ekzistojnë taj. A e ka kriju. Dhe ai vazhdimisht ka nevojë për kujdesin e tina. Shiko njeriu, vëllezër, sa do që ai mendon se vet po e man vetën, ai haron se shumë gjëra jaman Allahu xhallahu ala. Pyetjene rahjet e zemrës. O ti si ma ato, Allahu ti ma. Frimën, Allahu ta ma. Funksionimin e shumë organeve, Allahu xhallahu ala tamam. Dhe me bo Allahu xhallahu njëherë me u të rheq, shko njëri. Andë Allahu te bareke ve teala ka përmend në Kur'an, lehu muaqibatu min bejni jedejhi ve min khalfihi, jahfadhunahu min emrillah. Allahu ka me laqe që i shlon rrethe për çark njëriut, ta ruan njëriut. Kur Allahu i tërheq ato me laqet, ndodhë fatkeqësia, ndodhë e gjeli. Thot Ibn Qayyim al-Juzeyy, emri Rab i mledh krejt krijesat, nga se aj është Zot i çdo gjëje që ekziston. Aj e ka krijuar dhe aj ka fuqi mbi ta. Aj e ka krijuar dhe aj ka fuqi mbi ta. Asnjë sen në ekzistencë nuk del nga emri i tij Rab. Ska.
as një sen në eksistencë nuk del nga emri ti Rab. A dhe këtë njështë dhe dohë Zot. Emri mëj përstatë që për përkëthimin e fjales Rab është Zot. Zot. Dhe njështë dhe o Zot. Këta e përdorin krejtë dhe zër? Krejtë e përdorin. Tha dhe më kajim El Gjozije. Dhe gjdo sen që ka eksiston në qijel dhe në tokë është në ngrushtin e ti, në pushtetin e ti. Andaj thot, të gjithë krijesat janë bashkuar në emrin në Rab. E ku janë ndarë? Janë bashku këtë në Rab. Ku janë ndarë? Thot janë ndarë në emrin e ti, Allah. E kanë adhuruar të lumturit dhe e kanë pranuar si Zot, i cili meriton të adhurohet dhe nuk meriton askush tjetër për Zotit Allahu te bareke ve teala, që të duhet ti nështrohet ati, të keq prest e aj, ti friksohet atina, të pendohet tek aj, të përullet para atina dhe të respektohet me respektimin më të madh dhe ti jepot ati cilësia e ilahit. Profesor, Rabbi ka bashku krejt, Allah ka kriju muslimani dhe jo muslimani. Ku bashkohen muslimani me jo muslimani? Rab. Kje har risku në Allah, kje har risku në Allah. Andaj Shejhu Islam Timi ka thënë, risku është edhe halal, edhe haram. Risk, njëri ha edhe pi haramit, edhe pi halalit. Mirë po shëriati e ndanë mes halalit dhe haramit. Emri shka i ka bashku këtë njerëzit, është Rab. Cili emri ka da? Emri Allah. Andaj shikoti për shemull ata të cilët mundohen me bo përqari mes muslimanve, apo me godit fejnë Allahu te bareke ve teala, thonë, nëse doni me dit ata i cili është më pak ekstremist, shina a thot Allah apo Zot, se Zot është e përbashkëta me neve, a Allah veç atënve. Në kjo hak, sa ta nuk thojnë elhamdulillah. Ata nuk thojnë elhamdulillah. Emri Allah të cilit njerëzit i bindën, janë veç musliman. Janë veç musliman. Shikosh ka thot i më kajim e gjëzije, emri cili ka bashkuar është emri Zot, emri që i ka nda krijesat është emri Allah. Emri cili ka nda krijesat është emri Allahu te bareke ve teala. Thot dhe këtu njerëzit janë nda dy dispozita: mushrikine fi sa'ir wa muahidine fi l'gjenne. Emri Allah njerëzit i ka nda dy kategori: i dhujtar të cilët hinë zjarën dhe besimtar që e besojnë Allahu një në adhurim të cilët janë gjenet. Allahu na bof pitëne. Andaj dhe mën kajim e gjëzije, fel ilahijetul hilleti farrakat hum. Thot është emri Allah i cili ka nda njërzit. Arabët që ka thonin për Muhammedin sallallahu aleyhi sallam? Farraka gjemana, wa shetet e shemlena. Na i ka nda neve babe bir, bure gruje. Na i ka cëptu neve gjematët. Na i ka cëptu neve atë tërsi pas. Aja ka bo këta pengamberi sallallahu aleyhi sallam? Jo, vëzër. Nuk e ka bo Muhammed a.s. cuptimin. E ka bo emri Allah. Se ata kanë thonë, ne adhurojnë edhe gurin, edhe Allahun. Për nga mesëm ka thonë, jo veç Allahun. Dhe ka thonë, nëzdojnë atyje. Andaj shiko, një njëri i cili donë veç me adhuru Allahun të bare kjo e tala, refuzohet. Andaj thëtë Allahun të bare kjo e tala në Kur'an. Wa idha dhukir Allahu wahdehu, ishme ezzet kulubu ledhine la minun. Thotë, kur përmenet veç emri Allah, veç, i përveçëm, ata shka zbesojnë gërditën. E kur përmenet edhe dikush tjetër, ata gëzohen. A, po, Zoti po, a, Allahu jo. La ilaha illallah, mi bindë Allahut me namaz, me zeqat, me agjërim, në halal, në haram. Ti du për shemu, veç Allahu ko drejt me në kalzu që ka në haram, që ka ndalohet. Ja, ata tash, më si përzi pun. Kjo dhe zë qka, kjo ndarje. Se muslimani veç për Allahut e mërë që kjo banë. Qëta e pi, qëta se pi, qëta e kam të liu me, qëta se kam të liu. Pika e morna, pi Allahu gjellu ala. Pika e kena morë se zinaja haram. Mësë më kanë Kur'an dhe se kërkun nuk shumë. Mësë më kanë Kur'an, mësë më kanë emri Allahot, i cili e bana ta haram, nuk u shkru në kërkun. A do të të ipën kaj i me lëgjëzije, i ka bashkuar njerëzit emri Rab, e i ka ndar emri Allah. Pra dhe të kjo emri shumë i malë. A dhe shiko, Allahu gjatë se ka zjedh me përsusmërin më të lartë se shahadeti më konë me emrin La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pasaj dhe të ibn Qayyim El Gjauzije, feddinu, wa shar'u, wal amru, wal nahju, madhharuhu, wa qiyamuhu min sifatil ilahija.
Thot, feja e Zotit, shëriati Allahot, urdri dhe ndalesa komplet janë të ngritura mbi emrin Allah. Por këtë Kur'ani dhe zërë, shëriati pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, urdri ndalesa, bane mos e ban, pika buron për emit Allah. Që mund na kur i thonë dikujt, s'ki çare pa ngu Allahun. Pse? Se ai është Allahu. Në lidhën njëra me tjetrën. Për shkak se është Allahu, ka drejt absolut me thonë, s'ban. Nuk ban. Pastaj ti e kap me mene se kjo s'ban, a nuk e kap me selë tjetër. Ti duhesh më nënshtrua se ai është Allahu e ti si. Jelle fi ula. Adhër dhe bënkajim e lëgjuzije. Feja Allah, shëriati ti, ligji, indalesës dhe urdresës, komplet shtyllën e ka me emrin e Allahu të bareke vë teala. Wal khalku, wal ijadu, wal tedbiru, wal fi'lu, min sifet rrububije. Thotë ndërsa krijimi, nxjerrja pe kurgjajet në diçka, menaxhimi dhe kujdesi për krijesat, është nga sifati rab. Zë thotë dikush, emri Allah i ka da njërzit, me qka i ka nda me Kur'an. E mirë, ata dalin pi kontrolit Allah, themi jo, i mban kontrol emri Rab. Andë dhe përshemull qafirit Allah u gjelluale jep me hangër. Apo, pse jep me hangër? Se ka krijesë ti është. Andë dhe Allah u te bare kjo vëtë në surën Hud, wa ma middabetin, dhe nuk ka ndë një gjallës në tokë, apo në qijel, vetë sa Allah ja ka siguru e rëskut. Pse, po krijesë e tira. A dhe ka në për disa transmitime se toka dhe deti, kur i kërkoj leja Allahu te bareke ve teala, mi përmbys njerëzit se bojnë gjunahe. Ka në disa transmitime se Allahu Gjellë Gjellalu ju thot atyre, mi pas kriju ju i këshë më shirue. Këni pa përshimë dhe zë prindi, nana, pse më shirën e vladin? E mynë, nervat ja shkatron. Apo, dikane dhe turpin matë madhja, jale, e vladi. Mirë po, pse prapë më shiron? Se është i ti. Hajek, sebeb. Para më do Allahu te bareke ve teala. A i ka krijuë. A në djetarë për shemë kër kanë thorë për zilijen, ka thonë, a nuk e kena zili pa besimtari kër ka pare shumë. Pse? Pa Allahu ja ka thonë. Për cilat hikmet a e dhejaj. A e marë logari, ne nuk e morë logari. Andë do t'i bën kajim e gjëzije. Sa i përket krijimit, kujdesit dhe menaxhimit, kjo ka të baje me emrin Allahut Ar-Rab. Pas e thot, shpërblimi, ndëshkimi, gjenneti dhe zjari janë nga emri Allahut El-Melik. El-Melik, Malik Jaumid Din. Qa të më thonë vëzër Malik Jaumid Din? A i cili e ka ndorë ditën e kiametit. Thot, gjenneti, gjenemi, ndëshkimi dhe shpërblimi janë nga cilësia Allahu te bareke ve teala El Melik. Ai është gjikaci ditën e gjikimit. Fa amarahum bi ilahiyatihi wa aanahum wa waffaqahum wa hadaahum wa adallahum bi rububiyatihi wa athabahum wa aqabahum bi mulkihi wa adlihi. Kjo shprehje vëllazër, mu shkruajt, që shtoi dietarët me altan, pak i shko. Tani kjo shprehje. I zgjidh këta problemet që njerëzit i kanë për kokat e tyre. Shikosh ka të fund tash, i bën kajim e gjëzije, këto fjallë janë dhezër në libën e ti të madhë, me deri gjusselikin. Thot i bën kajim e gjëzije, Allahu ja u ka zbrit njërzve shëriatin me emrën e ti Allah. Pastaj, disa prej tëre, i ka ndihmu dhe i ka ullzu, ha? Dhe disa prej tëre i ka lanë të devijuar me emrin rab. Shemë, neve themi, merita ma e ma dhe njeriju në këtë dunja, cila është, mu kanë musliman, mi a pranoj emrin Allah. Mirë, ata që se pranojnë, nëse do të dikush, kush e ka bo këta me deviju? Themi, rap. Zoti vetë të dipë se e kalon deviju. Ti nuk e di që akon zemrën e tina, nuk e di që akon shpirtin e tina. A dhe shpeshar për shemë dhe, a këtë deviju këto me miliarda? Po mos janë tut ato që ti, nuk janë tut ato. A i ka kriju dhe a i e di qakon zemrat e tërë dhe i kalon të devijum. Nuk mund është më bërë më rahmetli se Allahu të bare kjo e tala. A i ka krijes dhe nuk e udhëzon për hikmetin dhe urcin qka e di a i të bare kjo e tala. Dhe del dikush përshimë dhe a kejt janë përshimë një grumë më limat. Në Kur'an thuhet shumica njëzve janë devijum. A krejt, po a mësë janë tut ato.
Qka do di mën kajmë e gjëzije? E di ka në letë të devijuar, sa jo zoti ti? Ajo është zoti i që ti kre, i qësa i krejesi që ka devijuë. Pse e kalon të devijuëm? Po kush mundet valë me ditë ma mirë sa kryusi? A e ka kryu dhe e kalon të hupt. A mund është ti si krejesi, njësoj si kjo, me ditë pse kjo ka me ti hupt? Së mund është Allah. Se ti e di vesh tjashmën, a ja di të mrendshmën, a ja di zemrën, ja di instiktin, ja di kibrin, ja di, a është medje madha, a është mendje ultë. Krejt të jadin Allahu të barek e vëtjala. Dhe në basë të këtyre gjërava jelen të barek e vëtjala. A do të i bënkajim e gjëzije, disa i udhëzon e disa i len të devijuar nga këndi i të qenurit a i rabë. Pasa i thot, wa e thabehum, wa aqabehum bi mulkihi, wa adlihi. Pasa i thot, disa i shpërblen e disa i ndëshkon, sa ajo është i pushtetshmi e gjithë shka është pronë e ti me drejtsin e ti. Wa kullu wahidatin min hadhihi al-umur la tanfakku an al-ukhra. Kret këto gjëra nuk dalin nga këto emrat Allahu te bareke ve teala. Se do dikush, pse ndoshkon Allahu dikan me xhenem por gjithmonë Allahu na ruaj pi zjarrit tina? Pse ndoshkon vëzër? Cili a jevabi? Shikoj ibn Qayyim al-Juzeyni thot. Pa a nuk ka më lehtë se më thon, pa ai e di pse ndoshkon. E ti është ai. Ai e ka krijuar. Aja ka kriju dhe e di që akon përmbajtjin e ti pëse meriton a i mu djek të në kohon. Aja e din, subhanahu wa ta'ala. Me qka e djek, va është melik. Është melik. Që mu djetarë, shekhru i samët e mi, edhe me këta e përfëndojnë atë ndërruat, thash, emri Allah është emri maj madhëzër. Andoj për nga mberi sallallahu aleyhi sallam, në shumë për haditheve, ka bo me i sharat se emri maj madhëzër Allahut është emri Allah. Shekhru i samët e mi, kur argumentohet, djetarë maherët, të tema për shemull, qka e bandi, qka më kone vërtet, për shemull, fjale e vërtet, hak, batile, përdori njërzit, kjo është e vërtet, kjo nuk është e vërtet. Mi, nëse na themi më hodhë, qka e bandi, qka më kone vërtet, shemull, unë e thonë diqka, dhe tjetër i thotë diqka, qka e danë mes këtëre dhja, unë e thonë barë dhe i thotë zi, qka e danë? Dhe të me egzistu një sifat, shumë i madhë të dikush për me pasaj kompetencën, me thanë, kjo hak. Mirë, djetarë kanë thanë, nëse e këshyrë kitë univerzin, kujti bje me thanë që kjo e vërtet, edhe aje ka hak, vetë se po thotë, kush e ka? Allahu Gjellë Gjellë. Shumë, nëse thotë aje, që kjo e shtremt, që kjo e shtremt, nuk o e drejt. Nëse ne apysim, pse është e shtremt, pse është e shtremt, po unë e kam kriju qështu. Gjithë shka është e tina, është mulki ti, është pushteti ti. Nuk ka diçka që del jashtë a pushtetit e ti, e që dikush ta vete e këta. Pro, a kuptoni? Ti e ki shpion tane. Dikush të pse e ki lonë që ta qëtu. Po, përgjigja e natërsh me cila, se janë të mijat. A po, ti janë të, pro, ti s'mun është me arme më kalzue, se janë të mijat. Mirë, nëse ti, por shemun, ndu një, apo raporti është indërsjel. Munët më kanë diçka e atina. Apo mundë më kanë diçka e atina. Që më teki o djal, o bashkëshorte, o agj, o daj. Pro janë të lidhë, thasë e më thonë, ka dalë, po e është e jotë jam apë, edhe mund ki diçka. Këtë të gjëra janë të pa egzistu me të Allahu të barek e vëtala. Së një thuti Allahu të shire, dhe unë po thamë pak, së edhe unë kushti, si e kanë. Nuk e kanë, thëtë Allahu gjellu ala Kur'an. Hel e te alel insani hinun, minet dehri, lemje kun shej e më dhkura. A e kujton njëri një zaman, su ka në heq, së i pa përment. Kusht ka bo dhe zërë mu përment tyje? Allahu Gjellë Gjellë. E nuk ta bo Allahu Gjellë Gjellë? Mësë me pasaktu Allahu në kaderin e ti, ti me egzistue, cili kudret kish nëzirë tyje? A kish mu dikush me të përfitiru që ish doko që? Ska o më që? Andë dhe zërë, prej asaj që Allahu Gjellë Gjellë e bën të qenurit aj ilahi, Allahu i adhuruari, ati zët i nështrohen krijesat me adhurim, me dashuri, me madhrim, me respekt, me lartësim, është se emri Allah përfshin vetë vetin e ti gjdo cilësi dhe gjdo atribut që e ban Allahun të barek e vëtjala zot meritor të denjë mu adhurue. Dhe pika e funi, vëzër, ka shumë pika dhe me këta e përfundojna, kanë thonë djetarët, emri Allah, më në menë kjo shumë nënësi, emri Allah është emri më i pandashëm në raport me krijesat. Por shemë, na me çdo emër jemi të lidhur me Allahun.
Na jeni, për shembull, jemi të lidhur me Allahun, për shembull, te bareke ve teala, emrin Semia, dëgjues, ai na dëgjon neve. Emrin Shikues, ai na shikon neve. Emrin Vëzhgues, ai na vëzhgon neve. Mirë, për shembull, Allahu gjithë ka emra shumë. Ka furnizues, ka i urt, i dijshëm. Për shembull, është emri Allahu te bareke ve teala El Muheimin, ai cili çdo sa është në pushtet. Mirë, kanë thënë dietar, nëse i mona krijt emrat, robi me cilin emër lidhët ma shumë, nëse merë këtë emrat, i qetë për para, që i ka Allahu të barë kjo vëtër, me cilin emër lidhët robi ma shumë, shumë emër Allahu gjela i forti, a jetin vazhdimisht i lidhë për këtë emër? Jo, her je i lidhë për rahmetin, her për butësien, her për faljen, her për mbulimin, her për tolerimin, por her të një emër, her të tjetër emër. Ama vazhdimisht është një emër që ti vazhdimisht i lidh me ta, cili është Allah. Argument, kanë thënë djetarët, sepse emri Allah në vazhdimisht ti ki nevoj mi thonë Zotit, o Zotun jam rob. A ka dhe një moment, dakik, që i munësh mi thonë, o Zot veç pak si jam rob. Ska, së munësh mi thonë. Nuk ka dhe një moment që i munësh mi thonë, për shembull, o Zot tani si jam rob. A dhe kanë thonë djetartë, emri që mos shumëti, njëri ju lidhët me ta, i duhet 24 orë, është emri Allah. A dhe shiko për shemën Kur'ani, si fillon? Bismillahi, Ar-Rahmani, Ar-Rahim. Shiko shumë prej veprimtarive që i va njëri ju, namaz, cilin emër mos shumëti e përmen? Allahu Akbar, Alhamdulillahi, Rabbil Alamin, Subhana Rabbiel A'la, Subhana Rabbiel Azim. Emri mëj madhë që e përmen dhe njëri ju është emri Allah. Pse? Se në ta ka argument se ti e rob e ajo është Zot. Andaj vëzër, pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam kur e madhron te Allahu te bareke ve teala, çka i thonte? La uhsi thana'an aleik. Tha pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam një hadith kur e bante lutjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thonte: "O Allah, ti je më i lartë se unë me ditë me të falëndëru qaq. Pra unë sa do që të falëndëroj, të falëndëroj, të falëndëroj, ti ende je më i lartë sa me mëni shpreja jeme dhe falëndërimi jem me të mërije atë sifat dhe atë lartësi dhe atë madhështi që e kiti." Andaj vëzër, emri Allah është emri më i madhë. Emri cilin vetë vetën e ti neve na banë në robë, ajo është Zoti cili meritot me adhuruhe. Emri Allah është që Allah e ka zgjedhë e simbolin më të madh fesë ti, Dinullah. Emri me të cilin Allahu gjatë kur e ka lavdruar dhënë pejgamberi ka thonë Abdullah. Pejgamberi alayhis salam ka thonë hadith, emri më i dashur te Allahu është emri Abdullah. Emri më i dashur është emri Abdullah. Dhe kështu më radh për emrin i cili vendin më shumë për trajtave dhe shumë prej fushave rrafshave të cilat i jeton njeriu. Ne elusim Allahun te bareke ve teala që Allahu xhelel xhelal na mundson me jetu me këtë emër deri në frymën e fundit. Elusim Allahun te bareke ve teala që Zoti xhelel xhelalu na mundson me kuptuar emrin e Allahut dhe madhruar me këtë emër Allahun subhanahu ve teala. Elusim Allahun subhanahu ve teala që Zoti xhelel xhelalu na mundson që me kuptuar Kur'anin, me kuptuar hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun xhelel xhelalu që Zoti te bareke ve teala na bën rob të devotshëm të tina. Elusim Allahun te bareke ve teala që Zoti xhelel xhelal aty ku ja kemi qellu Allahut na shpërblejn, aty ku kemi gabue e kërkojmë Allahut te bareke ve teala falje. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu hul gafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin.